Me qenë, më vlla. O vlla, nuk jam Po bëj më luftë, vllai, po pse er burr? Nuk jam për mikrofon, O vllai. Në rri... Unë kam luftë me një reper, o vllai. Po hajde, varikari, ne kam nuk. A e ke dhe ti, kaq do unë? Po, çfarë që po? Me më gjujt mua peqin, a kishe bë një gjë? Po pyeta në privat i mundshëm. Pyet në privat. Jo, më me më gjujt në njoni, a kishe bë një gjë për mua? Po pyet në privat i he. Qin të pyes? Pyet mu. Po jo, unë du me të pyet në publik e pa blok, se në privat unë e di. Pse po këtë pyetje? Gju peqinci qera, peqinci se rrukarin, peqinci vetë në sedër kollaj e burr. Peqincin e merr në qafë kollaj. Qin të fusim në njonin, të bëjmë një shamatë. burr. Ja, ja më shajt. Unë s'pëlqej kështu. A njeh këtë xhaxhin? Varet kush e ka fajin, po. Kozakun e shajnë e kot valla. Kozaku sh nuk ka faj. Kush po rrukarin për faj me peqincë se s'na kari, a kena po, faj, po, s'kena faj. Po sha, Kozakun e shajnë kot. Ngjoni mu këtë se e di unë, e dini ne ju. Unë si kam rast njëri në jetën time, i zap kur. Peqincë. Në rëp shpije, do. Po pjanet, po vetë flas më valla. Unë po flas. Kam pi, o pjanet, o drogaxhi, o Millosh. Një pak. O ti që pi dy viza dhe rri me patllake në dorë. Një pak. Kozaku nuk shan me rop kurr. Ngjoni mu se e njoh unë. Kështu. Qinc. Unë e di ça rëp ti kam bërë një ca gabime, se po, nuk e di kish nuk... fol, kish foli ditë edhe ai babalja edhe edhe ai Keshmoni për punën e e këtij blerimi, të bishë, unë un kam kërku falje, jo për frikër, kam kërku falje se Ishëm nuk jam tip që i... Ishëm faj. Po ishëm faj, vllai, dhe unë nuk jam tip që i bi kujt në qafë, vllai, nuk du me i ra kujt, edhe, po, edhe kam kërku falje, kam thënë falë bishë se jam gabim, nuk du me i ra kërkujt. Apo dhe tani tjetri, në qoftë se do me më fal, më fali, nëse s'do me më fal, është puna jote, po. Do problem, puna vet. Unë timen e boj, i them bishë, të kam ra në qafë, s'kam sha as familjen, as, asgjë. Fiks. Mu këtu më kanë shajt familjen e ropt edhe i kam falë. Do thot ai, o vlla, ça më intereson, mu ça bën ti. Ore, dakord jam, po. Tani, O, po, dikush shumë ka fal. pi, ka bo gabim. A kupton, unë i kam thënë fal, jo për frikë, re, për kokë çuni se për frikë, më vdekt ajo motra ti peqinc, nëse ka kush me më bo gjë mu, ropt e motra. Unë nuk jam ne i fort, por ropt e motra gjë kush nuk më bë dot. Po, Ta garantoj. po di më burr. Po. Ore mund të bëj, Po. mu për një person që do më bëj i gjë, a kupton? Nuk du me bo llapa llapa, po ke për ta Po pa. nëse di, po o zemër, ngjo pak mu. Nënë Kur je- motër o peqin nuk lej fajte xhi pa marr lek me fajte e pa bë dëme që nuk mund të imagjinosh dot. Për Për zot, çdo kënd. Kurse kur i bi kujt në qafë peqinc, nuk jam çun që bëj si gangster, i them o vllai, Kush Rezart? ropt, më fal, ropt, më Rezart. fal, i them. Rezarti. Kute, kute, kute. A kupton, kujt i, kujt i kena ra në qafë ose kështu i kena thënë një milion herë më fal o bablok, edhe duhet me i thënë tjerëve më fal kur je gabim vlla. Nuk është frikë, as nuk është turp me i thënë dikujt më fal o vlla se kam qenë gabim, nuk e përsëris më. Po jo me përsërit më, me i thënë fal edhe me e bë prap mbrapa jave, a kupton se. Për kujt i kam Ajo nuk O Gozak, 44. 44, po. Atë erdhën ty. Akoma s'kan ardhur, më tha Jamesi, po Jamesi on Dubai. Di kanë ardhur, do kanë ardhur. Kozak. E ne kështu pa blok, edhe unë edhe unë i kam kërku falje çunave, a kupton se mua ata më kanë respektuar burrë, edhe unë nuk shkoj, unë jam tregu djalë i keq, po. Tani vari karin. Jo, nga që kishin diskutu dje, pa na po e bëj si muhabet. Jo, diskutova unë. Jo, herë theje. E diskutu. Kush është? Kush është? Keshi. Na tha, aha, pëlqen. A e pe Rova punë me këta unë. Ola çan, ça bane? Ku je me gallusit ta Shqipënisë? Ku je ta amsha zemrës? Si të bë koma? Mm, Po mirë. Shkum. Ça tha o ti peqinc? Nuk ndërhyna unë o vlla, thash, po pat respekt për mua. Për Kozak. Po jo më mos kam gjë me keshmanin më me askund dhe vlla. Thot shoku jot i ngushtë, thot o ti shok. Po vash më vlla, se po të majt mu me gojë ky, si rriti me atë. Ti më rri mu me më lip lule në TikTok. Ta thot shoku më mirë, o vlla, ç'a po bën thot? As po. Ma tani një vlla këtu krejt shajnë e bëjnë e Po ti po pajtojnë. mos rri me ti mu je do me me kunja, se ti më folim drejt tani duhet. Mos bëjmë si njësha. Kush me kunja, s'po kuptoj çfarë po thua vlla. Vlla, ti ti që je tap. E ki hedh i diçka. Ti që je tap. Nuk i ki fal, i ki zbukuruar. Ai kështu, kupton? E ki që atë puna jote si ki fal, kupton? Po, a ti ke veshi i shkon për të keq fjalët tuaja. Po po, normal. Po, si thot shokut, unë të kam shok ty, tri unë me njënë që të ka shaj ty, po si, a nuk nuk më thush ti mu në privat valla? Çka ka? Jo, jo, rap mik zari në në motër. Unë i kam dhënë provat. Po kozak, Kështu është, ka drejt. Të lidh, të lidh e kozak. Po pra më tha mu ha tha, ha tha, e pe e pe qenë, thash, po më vlla ke drejt. Pse, pse ça tha ai që tha e Po di pe, që në ça kishe, kuptimi? kishe pi para dy ditësh prap. Po jo më vlla, ishte të më thënë Olsi mu më vlla. Po vlla, lije ça Unë thash, thonë vlla, robt, lije ça jo, thonë në gjoj ty. sekond. Unë i thash, në qoftë se më falin mirë, po s'më falin, vari karin o bishe. Qa me thënë? Po nuk Qa do di të them? zonë ti kin kin ka. Shko pyete ti e kin. Ka që kam thënë, unë e di çka kam thënë. Kam thënë, po më falën mirë, po s'më falën, vari karin. Qa kam për thënë, po s'më falën? Fiks, fiks. Çu Ka ti shumë lu. e thua. A kupton se mu Olsi po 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 më ngacmote, po thoshte do të gjujnë, do të bëjnë, po pakujt lek. A mirë bën Azari këtë muhabet. Edhe be. unë i thash o bishe, në qoftë se më falin, më falin, se unë i kam kërku falje tamam. Po në qoftë se s'më falin, vari karin o bishe. Çka kam për të thënë? Çdo kush ashtu thot. Po jo se thash në gjë. Tani, Olsi po provokote mua, kupton, po po bëte shaka, kupton, kanë dhënë me gjujt e kështu gjëna. Edhe unë po i thash, o vllai, unë i kam Zonë, kërku falje. tekat. Po e, e në gjithë është ti. Po s'të falën, vari karin. Nuk gjithë është apo i ka shoka të gjithë. Kështu që hafër burtë është jam. Mateo. Po ai se bëhet, Mateo. po sa që foli se njerëz kanë vra, E kanë fol. duhet në Mateo. Gjuj i trajnë në Po Mateo. gjën o kozak, njerëz kanë vra e kanë fol, o kozak. Si s'folin o vlla. Hajde se s'ke Jo, bën më klip. vëllai, po s'kam thënë asnjë gjë, mërë se më vllai se s'merrem, po kam Po, Po kam thënë o bishe e qofse valla, ke gabu. Vllai, Ka prek në njonit familjen në burr, më bo, më vllai, më as bo, kam më prek kujt wow. familjen, as O vllai, thjesht kam thënë, po më fali kush mirë, po s'më fali e them prapë, më varri karin, po s'më fali kush o bishe. O vlla, Çka kam me thënë? okej, okej, se nuk i bo krim. Po pra, E, ta Po ja, ja kam po, thënë, valla, po, po krim më s'ke fali, bë, çto ja dhash ti. varri karin, pra çfarë të them? Ashtu më Po shaja 1 2 3 4, po bolle burr, çka keni si më Ka tregoni? disa që ta, ka disa që thot kanë- varri karin, si puna jote thot, po më se ç'm tha. Kupton? Ka disa Po që çka kam me thënë o bishe? Po po tha ai s'fali, çka ke për të Po thënë? ka disa që unë që Kinga, thotë kot. mos u harxoj që kanë. Bëjnë kot. O vllai, e drejta jemja është me thonë fal, am fol, as më fol, ama një përgjigje. Që kaq? O vlla, po ky e ka bërë vetën fal. E drejta jotja është am fol, as më fol me më thonë. Po jo, se si ti në qafun e zemër vllai. S'ke aty më shumë, as më han, as bari, as bari, as kur që s'ki qa me thonë. S'fol, i gropu me trua. Fali, pastaj bishe ai, ai më tha mu se i falesi e ka pa memen, ai më tha mu s'fali. Po po s'fali vari karin o bishe. Po gjinja dhe ta ndreqin aty, qa s'të bojnë, e shuku. Po pra, ata, ai se ka pa videon tamam, ai thuj ta shohi videon nga e fillimi në punë dhe pastaj të vit më thot mu. Po Jo, mirë, thotë, ata i zari fjalë- kisha thonë, as më ka fol, ai i din punë të vejta, am fol, as më fol, kaq. Po jo marron kam thënë, po s'më falën varri karin o bishe. Po heq bek se ko, kozak t'ja, do me pajtu. Ti son ti son pajtë me vari karin, me këtë fjalë vari karin. Kot, po ishe këtë muhabet kot me zgjatë apo si s'është Po, po, muhabet se po. s'kam punë asnjë. Ka në gjë wow. Si kam punë. Okej, okej, më fal se po. Them jo varri karin tjerë tu janë tu sha me fise me rëpte po rrin aty po le vllai im se s'po. Ti e në nuk bish, du ma me thua. s'miti, më fol se Ne ta. qëndrojmë pranë. O gëzak, si e kalove sot? Unë, a kupton, leja atë muhabet, unë kujt i kam rënë qafë, i kam thënë fal dhe kam pa punët e mia. Nuk Unë s'kam bim pas qafë, punë fare. nuk bim qafë kozak, po jo. Po bishe, unë s'kam pas punë me Noizin, as me asnjë, unë un kam përmend veç Blerim Destanin, o vllai. A kupton, s'kam përmend as Noizin, as Keshin, as asnjë. A kupton, e kam përmend, i kam thënë fal, kam qenë gabim, i kam thënë 1 milion herë më fal, kaq. Fik, thu më. Marovi. Po, një, një, kur të të rëpi, shtë, fal, do të më thonë. Kari, kari, Unë ka bo ve prapë. ka rëndësi që njeriu e ka kuptu gabimin, ka thënë fal edhe kaq. Tani, po s'më falën, vari kari në bishe, çka ke më bën? Fal, kush ka top. Hap syt be bir, hap syt be bir se të kam fort jaran. Kush? Mba ça kokën e djalit as i lloj syni. Po bi as kam jaran, a mendon se s'du o pis. Se ku e ke laçanin, pse nuk e ka bela njeri. O pis, a mendon se s'du. O bish, le jo, pis, pse s'e ka njeri bela. Se ti sa duan ti. Se ku e ke? Janë do më shoh. Pesha floshi. Se ku e ke? Thuaj ashtu ti bela janë. Çfarë përzi laçanin ti, le laçanin. Ë? Le laçanin punë vetën aty po flasim. O bablok, që ku e ke laçanin në motër të shak kët kët i çohet Jo, kari jo, e në se kari. shon kërkon kjo, se shon Ja, ja, kërkon njeri ja, ja, gjallë se ja, shon. ku e ke? O vëlla, njeri Se ku e ke? gjallë nuk e shon laçanin. Ja, Po, beso dhe? ti mua vëlla. Pusha e Laçani kujt? të shon Pushoni ja se vëlla. e provokon. Apo Ore, kupton? Nuk shon kot laçani, jo e kisha. Nuk sha. Se son shon kërkush i kot. Laçi është vetëm për luftë, o bablok. Kotë? Sa po do, o laçan të me të fut ke intriga. S'ka Leti shon këto kotë, qa po thët. budall. Ka intriga është mos e vdek çuni s'po fus as intrigë, unë po Të them me shon vërtetën. njerëz ti, o laçan. O bablok, unë nuk po O, them që kozak. them që nuk i ha kari për për O kërkon kozak. këtu. Ti the O shon kozak, kot ngjoj tu. të kon. Po, shon këtë i doj kari. Po nuk sha robi O ka torë më kozak, tufë. o. O vashë bu. Hye, Po që ti komenton në koment tani dhe shife atë shan apo nuk të shan. Po qysh më më mos më Po shi, po normal se të shoh me i bron Po shok. jo ty më, po po them kuptim, i komenton dikush. O la qas, dy la sa thot kë. Me të ronë O, shok, qof, në çdo unë momente- kuptoj se e shon tjetri, plotësisht, edhe me mron O qof, shok, mu o se shok, në çdo momente, në çdo momente që në të bëm habet, është burr ujë në azil, më nglit, më shoh mu për natë, s'kam që mi bë. Kështu që unë s'jam me flet. S'ka lidhje bë. Po jo, jo, po Kush e tha shemo, jo, ti vllai, që- kot, kër së shon a, kër burr kot, ujë. kot. Kush? Ç'ke laçjani? Kur si bjen Keq qof kurti, kot? është As ati ti se shoket, besoj. një për një. Ti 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 kozak si në më se besoj se se i bjen qof kot ti koj. Të kallzoj. Kush ë? Ti ti më vëlla, ti si bjen qof kur kërkujt. Po jo më vllai si bi kujt në qafë. e Kujt i ka vërtetë ra, është. kujt i ka ra ky Rezart? Kujt e kam rënë në qafë? Se di pra, prandaj po them Asnjëri. kujt si bjen. Asnjëri. Po e çka thash unë Kujt e kërkujt kam si rënë? bjen, o shok. Gjithë e kanë shajt kot. Kojt. I vetmi person që Po vëlla, për Zotin ma që gjej unë një si kam person ti- thonë këti, në qoftë se unë si kam thonë këti të kundërtën, pyete çfarë i kam thonë WhatsApp, po vëlla. Konë unë të të këtë çfarë djali jam unë që ta e dua se duket qen. Po, pa blok. unë s'po unë po Ma- të them, ma- si ka Jo, ronë një- qoftë një që me minutë. thonë ai sen, i kanë bo dëm na i kojna. Këti ma shumë dome i kanë bo dhe e shojnë për ditë. Po pse e shajnë si mas mendimit atë? Pse e E shojnë shojnë, si vetëm pas se mendimit po, tem? Po. Se i shomit shon. Se janë për të shojt ata vetë që i shojnë këto. Ja. Çka është mendimi jem është? Ja, pse i rri live-i 2-3 miti prandaj. Jo, audiencë për audiencë edhe punë e be vëlla, po ngëm. Kënë shumë sene be. Valla, po mu 100 veta më rri live. Vëlla. 100 veta Po më rri para live. që kuj shumë djalin, s'ka ma të keq, Allah, do të me lënë njëri punë vetë, o shoku, për gjithë shka. Pa blok. Gjo këtu. Për të shamen, kanë sha mu pa fun, edhe njerëz pa i boj gjë dhe kena bëj sy qorri i veshur, se këtu të shajnë o bish. Edhe duhet me i pranu dhe të shamin, do të shajnë, sa do i fort jesh do të shajnë. E Ta kupton, nuk e ta del dot me. me të gjithë. Daja të vinë zotin, daja. Morën kofsh Pablo Escobarit shojnë këto pasha Po, zotin. po, po. Për zotin po. Gjithë janë shajt këtu. Gjithë janë shajtë, jo. S'ka shpëtu njëri këtu, rë. Ma gjej njërin që ka shpëtu. Asnjë. Do shtush ti s'më kanë sha me, me zë, të kanë sha me komente. Mu Në sha me, se jo. kanë sharë, valla. Edhe mu më kanë sharë. A e diti? E diti që më kanë sharë. mu. Edhe unë e di. Mirë, të kanë sha këtë ti laçanër. Okej, po nuk është Peqinci. nuk është nevojë me zgjat. E kanë sha dhe peqinci me fika i këtë unë Shkoj jeta, peqinci. shkoj jeta do bëjnë triga o kozak. O kozak se mua të më shoh burr huj që s'ka as vlla, ka veç nënë e bab, ka ka 78 vjeç ke shtëpia, nuk kam që mi bë. Kështu që nuk kam që me bën, vin njerëz dhe më thonë mua të shoh. E mos çfarë. Familja s'ka fare bablo. Po çfarë ti bën, nuk i del kush zot. Ja unë s'jam në Shqipëri, jam të shoh tjetrin vje ke shtëpia, ka kush me dal. Ke ka me kap. Aty s'kini kam një kap. Pa Po, me të shajt me sa do të zgjasi audienca, do të zgjasi më shumë se 5 minuta, se se duhet As ka 5 minuta më vëlla nuk zgjat. i loj. I loj, dhe gjujnë ca lule, ca trëndafila. Po ka për shku me shaj tjetër, ka për të kap një tjetër. Po ti peqince, po pastaj pse si O the taken, kështu ti, pse o si taken, thua për shaj jetë e taken e Po, Kozaku. Ti taken, për shaj të na të tregua, dim se shajer, po. Shajer të prej zoti marr, pse na tregua? A peqinc, Nuk, nuk, kesh i the? pse si the aty të keshit, pse si the olcit o vlla që je Si di, i se kam thosh pa. ashtu vlla. Unë se Në çdo dija. kujt me i thënë ashtu çfarë përgjigje do t'japi. thë. Shiko sa i bukur. Shpirt, do shpirt, se sa i bukur je. Si me fol kjo, vlla, ti dësh me thonë. Jo kë. Ka nuk ka Ah, po ma po besh. po. Po kozak, si kam pa unë që kin për zotin, si kam pa, burr. Unë për Jo, s'kam thënë as asnjë gjë, më se ma vllai. Pa peqin se ta mirë këtë mua bet, s'ki që e zgot këtë me bo verë, me bo viral këtë sen, o ti kozak, po ti a je budallo vlla, mos e zgat. A pse si Jo, ma the? jam po prit peqincin. Jo, jo, i thash pse si thash kështu. Ja, ja, vlla, thuj një herë fol me peqin se peqin edhe mo mos dë, mos i bërë qofë ko jo, vlla. Ja, ja, burr. Në punë tuaj, Hajde, Lisela, nga është ai? e ki audiencën, i ki lekt, i ki shnetën, familjen shnosh e mirë, po non bob kejt mirë, po qa po do ti tjetër, o vlla. Hek, mos i bërë qofë ko një rrën punë tua, o vlla, i ki të tënat. Do një zero. Ti na pyran Do qafë. një vlla. zero nga Jam. mbrapa. O kozak, e rrit zero. Po pak si gogol jam. Rob ta skuj si kena rënë qafë, as kena mirë në herë. Kozaku ka nevojë për zero nga mbrapa. Nga mbrapa, atyre që ka do një zero. Do të bëj qenë, ne një milion do të bëj qenë. E, po, po kozak se edhe me harë drekën, se ka për të me paguj dolsi. Po ti Novi kjo me komën, rob. E, ka mundësi të vi unë këtë ditë Shqipëri, ka mundësi. Kur rob ta ditë që më ke thënë mu të nesmen të kanova, të kam Ka, pas ka, spital. ka shumë shoqëro, më. Ti vetëm hajde bëjmë O, kozak. telepas. Kur vje ti peqin so? Ka mundësi këto ditë. Ti ke 3 vjet që të njoh unë, thu këtë muhabet do vi sot do vi Po nesër. mundësi o shok, s'po të të vi. Asnjëherë s'kam thënë do vi. Me rëp shtëpi 3 muaj ke që që më thu mu do vi sot do vi nesër. Po me çfarë vit, vit të ri në Shqipëri, unë s'kam dokumento. Rëp çoj unë në Itali rëp. Dera na Do volta. t'i fal shtrot që ti, o vlla, unë unë tu. Orion, Qa, mali, me shërbim, me ka ardhë te zonë. spitali kjo. Kozak. Në që thot mreti me datë 27? Tokyo. Si që thot mreti me datë 27? Si që ka me datë 27? S'po lexohet. Marte di thot 27. Hajde këtu. Ta apelojmë. Ti kush është? Kush është? Po nuk ka shans me ardhë tjere, vej pas të jetën. Po kam frikë të mos jam valla. Se ke kozak. E ish po kozak va aman, valla. Po pse s'duan të Më vdekshin rëp të vej pas të jetën, rëp që ti nuk vjen. Po Albania, vetëm kjo Albania mund të kalojmë. Edhe edhe ma me avion ose me ç'a duan, Dera të gjithë. ose në Rolls Royce. Vetëm kjo Albania që shkujt E, me ime. më gju mu, me më gju mu, Kozaku, e Peshinci, e Rezorti janë të fortë, mos gjuni as ekip. Rezarti shumë i fortë. E ma e fortë është kozaku. Tu i zoti o fushë. Të bi me jatin e vet. O Albania, Me 56 me, me 100 pikë. i hop jatit vllai. E King. Roltin e e laj shok. E laj shok. Tela. Po të marrë vesh. Jam Peqinci, nga Peqini jetojnë Peqin. Nuk e kuptova si e lava. Rolsin e ka i shok. Ah, E pse më e vllazni nuk i mosh një dy parfima? Si do kari, garant. i kishë Shqipëri do ta marrë unë atë. Kallë të për. Sigur, sigur si do kari, nuk është si mosh. Do fus një unë në bagazh në Rolls, t'jap fjalën, një do ta fus në bagazh. Ke Rolls, si. Da marrë në këtë. Ka për shaka Peqin. Tjet tjet ky dëshmitar. Detyru me bë video që kam. Peqinci, në gjohë e Laçan, deklarata. Ha. Peqinsi, sa të vi do fusim njonin bagazh në Rolls. Leje, pse me folë, valla? Deklarata është unë kam sjell për dajk, ti ke pas frikë me ardhë. Për kokë çunit e ty më vdek denaro, që tani virë. Pse me pas frikë me ardhë te ty, për kokë denarës. Jo, po hajde Te po. ty vin. Për zotin dha marr. Për kokë denarës nëse nuk virë. Po si me pas unë frikë me ardhë te ty, unë të kam shok ti më vëllai, se s'kam Vëlla, armik. Mos e hiqni Albanian, o mik, çe pa bani? Pastaj aty ka qenë ti mund të kesh 1000 të zeza, Vale. po vetëm 5 prem nuk je. Shoku im Albanian. Këtë e kam sigurt. As i të zezë nuk e kam apo zak, po as një. Të hoqa prapë Jo, jo, Albanian, me shkruaj kuptim të që duash. E di, e di. me kuptim, me kuptim shumë vëllai. Tjetër, jo se je, jo se ke të zeza, por me kuptim që Po, thash se po, do të kesh po. 1000 të zeza. Të kuptova që thash, të kuptova. Po jo më vllai. Po nga që të ndodhi ajo me komën, rop. A di që më pat e thonë mu ti, hajde, Po, në nesër më pat mute. ndodhi ajo. Mos i bën mute Albania. Ky Albania, mos i bë fare mute. Të tha fut. Jam peqinci nga Peqini, jetoj në Peqin. Kozaku do vetëm të hajni me, nuk e di se si ha ka ky vëlla. Vetëm sallam i kam skuqe, më, vetëm sallam. Për zotin po, e di ti kush. O grupi Saranda, o Bablo. Da shikosh. Ku je, karteli Sarandës, ku je? Do ta bi me video. Kjo Rollsi. E di ti. Jo, jo. O Arsim, ja. Ja, ja, Kozaku ja, di. ja. E di ti që është Ja, për çim po sa. flasim. Qa thua Peqinc? E di për çim për çim po flas. Jo, rëp të moshë, se di Sa qa ti ti sa ti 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 di shumë shumë gjona. E di ti për çim po flasim. Kush on këtu duke shkruajt? Ke për ta kap, ha? Rollsi, kush e ka Rollsin? Kush e ka Rollsin? Nuk e dëgjoj. A sa di të din e e din, a sa din ti. Po familjes nuk po e, e, e kuptoj, më rëp shtëpi. Pret mund ta gjejmë këto. Kinga ty. Pret mund ta gjej. E pash zotin leni ishte muhabet, a bëjmë një muhabet ti të orë, burr. Na shikoj ha? Pëlqen ti të më këto muhabet. Thoj ai tapizës. Po e kap fare çfarë po thua zemra, jam në O ato burgë. ignorant. Shikoj ha? Më shikon sy mu? Ai tapizës. Nuk kam kam një gëme. Me çto do hyjmë, me I këtë Nikos. me këtë shqiptar. Le që Kujt? bëjnë këto, më shaf që bëjnë. Nikla. Nikla. S'po e kap, ma shkruaj në WhatsApp o vllai, se s'po kuptoj me rëp shtëpie jam trash fare vllai. Më ka trash i xhelata, më ka bët dru fare. Pritet tash të dërgoj këtë. Gang, o grupi Saranda. Po pse do me e lidh në gorre, që dorë, kur? Pa erdhë më taku mu, s'ka shanse me e lidh kur... Se, është një respekt i mes, po... Që me lidh, pse me lidh? A për Kosovën do me lidh ti, lidh, ju, ju lidhni këtë kultin e të tjerë. Po në në një që do me na lidhë pa bloket. Du, du, duhet na kishte lidhë deri tash. E, o kozak, po ti Ja, ja, qamë. Si kena bë O ku gjë. kozak, O, o Ne gorre, kena po bë nuk ka ku gjë, na Kosovën, lidhë. nuk o kozak, po ti qamë. Me bë ku gjëra më kishin lidhë. O, po ti qamë e këti, vetëm i herë. Gjej se kam të... Kujt? O Ti gorreja, ke shkru këtu në gorreja, fushkuqi, Ti qamë me shkru, milionin ti qamë shkru me komente këtu kon. Po ti qamë vetëm i herë. Kujt më vllai? Por ma tuf, ti je ignorant. Ah, nuk e di. Po se di se çfarë po thu më vllai. Çaj këto dhe për noli krejt, o vëlla. Tash nga Jo, e? ato që do kap me një nave Po e pash. Ha, po ti qamë ti, jo? Richard aty. Bagazh e ke vllai. Gjoni pak t'jo tham, a do t'jo thami, a do t'jo tham, a t'jo thami histori. Po. Do t'jo thami histori, se jeni të folur Nikla, Tabiza, që shto. Jo, më ky është të fortë. Unë, unë, jam të folon. Nis. E ka po një kjo, ja u lidhi zhiven këtu. Kur a nis agja babës tim më peshin se me hik me hik për dark deri në Durrës. Do më thonë, ka nal më shumë më shumë vene, do më thonë kena qenë ai shtëpi dhe jena ai shtëpi e njohme, kanë bërë aq mirë, sa ka mas jave ka përfunduar në Durrës, se ku ka ardhur ke shtëpi ka thonë, "O nuse, po është sa larg qenë nga Durrësi." Do më thonë e ka nal për dark. Veç Nikel në Tapiz nuk e di. Në çka kem Nikel në Tapiz, shtëpia e Shaploqit i ka këtë byrazera dashamirë. Edhe pavarësisht se unë nuk kam shku kurrë me ba foto e video atje, po E kam di. kontaktin privat me to. Po Kam edhe unë, kontaktin privat. edhe unë, unë hera parë që po fol. Vetëm vetëm ty të kam thënë atë. As njonit valla. Unë i Për kam to, kontaktin. unë hera parë që jam të fol. Aba, ja, nuk të fus Po dot, di se lule jemi pa katër blok. veta, vlla, nuk kam si të fus. Deri në faleminderit, Anja. Dikush. Na e që Se po, unë është takoj është personi në fjalë, o Leçan. Personi në fjalë që jam të fol unë është këtu goni me, o të shkrujt. Mirë, mirë, zoti e rujt ata, po po tham që unë që atje në Nikel në Tapiz, e kam derën e hapme, s'po përmend mbiemra, po Tapiza, tham ku i bie o ti, o ti, në o gjithë ti me Leçan, Niklin, se në nuk e gjithë me di. Niklin, aty ku janë mobilerit. Gjithë me Niklin. Ja, Aha. sa do. Tapiza, se kisha në gjunë herë tapizën. erë. Unë i herë kam shku, ju kam ra në qafë atje, Kam nëpërmjet shku një në herë rrugë, tapiz, kur? Kozak, kam shku për 200 gram dhe më kanë dhënë 400. Po ti, Jam të fol no, Jo, jo. jam të fol no. Leçan. Thash, për çfarë të bëjmë me këto tjera, tha ban çfarë E, të po, dush. po ti laç, po kishe fillu tu, tu, tu lëvizur, pse të pash i ditë live në makinë. Me patë, të hes me këmbë të majtë, këmbën në hava. Po pra të pash, të pash i ditë live. Nga që the nuk dal 6 muaj nga shtëpia, më thën kur të morën Jo, telefon. jo, unë un e kam 6 javë, mos me e prek në tokë. 6 javë. E, ajo, po ajo dalë më ka harë bytha mu, se doktori më ka marrë në telefon, më tha të kam pasa, pse ke dalë. Jo Gozak. Zan, i kam fut, E, i kam se rri fut. pak si urt, rri pak si urt këton. Shiko pak në WhatsApp. E pëlqen si fillove hyn në filma ke pinë i visti. Mirë, shiko e këto. Shiko të thotë Gozaku. Da ndryshoj muhabetin. Jo, jo, po le vllai më, më në mos përmend gjëna këtu, po s'na prish. A pa i vajde. Po ti bise ti. Jo, më vllai, po ik ç'i du në më në vllai. I me që më zhyrë Kosova. Mashallah. Unë të di që do të marr o rus, jo. Që quan ta të funit të Gozak? Aha, pas kërën tjetër botë ti, po më marrë rus, Që quhet ky Lamborghini funit? Pansori. Jo, jo. Ky i funit, i funit, që quhet? E i vogël. Aventador, Po. Po s'marr me është vllai jote, por se s'kam pas në Lamborghini. Rom, përgjum. E, Faleminderit. revu, revolto. Revolto. Po, ma shkruaj të vetë tash. O revolto. Rom, mos Po, po gjë më, përgjum. Prit. Jam po i shku vete. Pas ka me blej o Kozake, për sa ta po veka. E, Jo më çfarë ble peqinsi. që quhet kjo pura, që quhet e, se unë si di as emrin, do vëlla. Puro sangue. Me ja se ti i nishi për makinat, puro sangue. A se emrin që aty. Imagjino sa i trash mund të jetë Puro peqinsi, a se sangue. emrin se E, Prit, po, që ati i shkruaj Peshinsi vetë. do me ble, Peshinsi ka i gjanë të mirë se do me ble makinën pas i di emrin. Po pra, peqinsi është Jam, për një fjatë. jam unë në kategori, nuk jam, nuk jam, më fal drejtën tu. Nuk jam unë vlla. Pas Na në metën o Kozak, na metën. O vlla, unë m, për një gjë se nuk arrit dot me e ble, për momentin nuk interesohem. A du si quhet, a nuk du me e dit, kupton? Unë unë peqin se di çfarë du me bler. Ti, Bukati. po, po, Po shiko bleva. ëndër, fle futin i birë, fle, fle, fle mirë ama. Unë ditë them që kam për ta bler një Bukati i, i ditë. Po, kur dishe, S'po them nesër, as pas nesër. Mrapa 20 vjetëve. Or, or, po po, Ore, se komentoj baba. nuk e di. Roma, le Roma se i mytë e këtë për zotin. Ore, baba. A di çfarë shkon ti Gozak? I tricikel, në ata me tre goma. E, po si mund të hash, si? Apo pa E, unë nuk kam qef, unë çuna kam qef vetëm RS6. E robt edhe unë. Nuk du as, as Ferrari, as Lamborghini, Vetëm as Bugatti, du vetëm i qa RS6. makine, qa makine Ej, është tash o më qef. Dilacian, Në më i du të RS6, Diçka se unë më të të i të dojnë. jo RS6 nga këto të reja. E po një të gju diçka. Nuk du nga këto që janë tani. Apo e po Fundit. të të gjujnë. Du RS6 me 2016 kam për ta blej një për kokë çunit. Janë shumë të fortë. Kushtojnë shumë, nuk kushtojnë shumë. Kushtojnë shumë, ja. 40, Jo, jo, rob, se shkojnë 55, 60. o vlla, po 100.000 veta, 2020. Flasim gjendje të mirë, o vlla, jo gjendje Vlla, 100 e pak. Si? A 2023, 24, 100 e pak shkon. Nuk e du të 2023-shit. 67, 65, 70, thotë. 2015, 2016. Po edhe mu 2016 fix. Edhe mu Nuk dua si 2016. Unë, o Me vlla, 18.000, 20.000 euro e merr. Me sa? RS6, 18.000, 20.000. RS6, Po, 2016. 20 cop i blej që nesër. po s'ka shans. Kaq e ke. Ço thua? E ka burrë hujm laq, kaq lek Ka ta shans shat. Hajde që nesër merr. Për kokë familjes tuj ta sjelli direkt tani, e vlla, jo, jo Po nesër. jo shok direkt tani numëroj lek ti herë. 2016-së. E kem laq, kaq. Po s'ka shans, më, të vjedh me rob. Jo, jo, pas vjedhme. Po s'ka shans, o vlla, më vdek familja. O, 70.000 ola, çe po fol? o Laçian, nuk ka shans e 2016-s 20.000 euro, o vlla, më vdek familja. Po vlla, kam pa. Unë a klas bleva, unë bleva a klas, Fitama se lëj. Ky bleva klas 20000 o vlla, 43. Fitama se lëj, fitama se Atëherë, lëj. atëherë na çau, na çau kari shkimi komente të më thajnë për mu. Shela Laçian, jere. Kam unë, kam unë ditë sa të vjetër të mi rritës bën 50 akoma. Po 6000 sa euro bleta golfin unë. është. Po Jo, RS6 2016 Vetëm është motori mund t'i vë 55. 15, vetëm motori. I 15. Vetëm motori. I përdor, ë? Jo tre, se tri vetëm ë. Vetëm disko frenat mund t'i vënë 20000, vetëm vetëm kiti i frenave kar, qeramik i veti 20000. E, Po Laçian, gjendje e pas qani. ke fuston timer.